Doktor Arjan Mullahi punon si shef i shërbimit kirurgjis në spitalin e Shën Jozefit në Linç, Gjermani. Para disa ditëve ai ka ardhur në qytetin e Durrësit pranë miqve të familjes së tij. Ai u përgjigj pozitivisht një kërkese për një intervistë ekskluzive në televizion në Adrianet. Mullahi është një personazh i veçantë, i vlerësuar dhe nga shtypi ndërkombëtar për arritjet e tij, siç është realizimi i transplantit të kockës. Kemi dëgjuar për transplantin e organeve të brendshme, por jo për transplant kockash. Kështu shkruan një gazetë gjermane para 3 viteve, kur doktori me origjinë shqiptare Arjan Mullahi kreu për herë të parë këtë ndërhyrje në spitalin e Shën Jozefit në Gjermani. Ndërhyrja parashikon një metodë që nuk është shumë e zakonshme dhe që mbështetet në eshtat e një personi të vdekur, e iniciuar nga mjek të shuar gjerman dhe e perfeksionuar më pas edhe nga doktor Mullahi. Unë punoj në një spital quhet Shën Jozef Hospital në Linich, që është në afërsi të Kölnit, rreth 50 km nga qendra e Kölnit. Drejtoj repartin e kirurgjisë me drejtimin e ortopedisë dhe të traumatologjisë. Gjatë periudës që jeni në Gjermani, a mund të na thoni sa operacione keni arritur të realizoni? Unë duke i bledhur të gjitha operacionet që kam zhvilluar në Shqipëri me fillimin e karrierës në kohën e specializimit, edhe deri më sot e ka kaluar shifrën 15.000 operacione. Por çfarë lloj operacioni ju ndjeni më i suksesshëm ose jeni i vetkënaqur që keni arritur këtë rezultat? Gjatë gjithë sa kohë kam patur shansin të bëhet të bëj shumë ndërhyrje kirurgjikale dhe moderne. Po ajo ndërhyrje që ka patur një gjë shumë të jashtëzakonshme ka qenë ndërhyrje e transplantacionit të eshtrave të kockave tek njerëzit e gjallë të marra nga njerëzit që nuk jetojnë më. Kjo metodë ka disa vite, përdoret në disa klinika, nuk është shumë e përhapur sepse pacientët që kërkojnë një procedurë të tillë janë të pakta, për fat nuk kanë shumica e pacientëve trajtohen me mënyrat normale ose me transplantacion ose me implantate të cilat i ofron industria. Është dhënë mundësia dhe shansi që ta zbatojë këtë metodë dhe pothuajse 5 deri në 10 pacientë në vit përfitojnë nga kjo metodë. Edhe mund të kem diku tek 20 deri në 30 pacientë që kam operuar me këtë metodë dhe për fat të mirë me shumë sukses. Mullahi shpreh se pacientët e trajtuar me këtë metodë rrall tashmë janë rrjafsuar dhe shprehin mirënjohje për mjekun magjik. Ecin shumica pa paterica, jetojnë, janë kthyer normalitetit, jetës normale. Janë shumë të gëzuar dhe unë çdo vit, çdo në rastin e krishtlindjeve marr nga një kartë falënderimi nga këto pacientë. Jeta e doktor Mullahit është një shumë shkencëtarëve që janë arsimuar në Shqipëri dhe që më pas janë detyruar të marrin rrugët për të afirmuar në perëndim me përkushtimin e punë dhe me talentin që zotrojnë në përdorimin e metodave të reja shkencore të vlerësuara. Gazetat gjermane kanë bërë ihon në hyrjet e tija, duke cilësuar doktor Arjan Mullahin si zoti veshur me të bardha.